ta shkrejt në fillim të karierës tonë, sigurisht në fillim pak me partnera është problem. Sa ke pas problem ti me të kuptu bashkëshortja, kur vetëse ke fillu me këtë punë edhe dihet që mramjet, darsmat bëhen natën, për kushtimin ndaj familjes në këtë aspekt zvonklohet, ashtu. Sa ke pas ti problem? Tash, kur kom fillu muzikën, bashkëshortja s'ka ekzistu as listë. Okay. Kur kom fillu muzikën si instrumentist po flas. Po si këngëtar, kur kom fillu, unë jam që 19 vite me Adelinën, ju thash bashkëshortën e kom aktore me profesion, për fat të mirë jemi të njëjtit profesion. Edhe më ka kuptu deri në pikën e fundit edhe vazhdon me më kuptu se ka dhe ajo profesionin e njëjtë, shqyë që zotit dhe që tu s'kem pas probleme.